andaj kujdesit lëkurës, apo influencomi shumë prej rrjeteve sociale? Është vërtet që influencomi prej rrjeteve sociale, po jam e kënaqur që çdo ditë më shumë pacientët jashtëzakonisht edhe moshat më të reja kanë nisë me u kujdes për lëkurën edhe me pa çka është e mirë dhe çka është e shëndetshme dhe çka është false ose ajo pjesa negative. Kështu që edhe doktor do të thotë edhe na si profesionistë shëndetësorë e kemi një shtysë të madhe që me u spjegu pacientëve, me u spjegu doktorëve të rinj që më kujdes sa më shumë ka aspekti shëndetësor për lëkurën më shumë se sa vetëm të pjesa e injektimeve. Sigurisht që këto e vreni edhe më shumë gjatë kohës që keni të bëjë me pacienta, ju jeni pjesë e rene klinike dhe atë mbase gjatë gjithë kohës ju bjen që përveç kësaj edhe me ndoa këshilla me klientët e ju, po i them klientët, pasi është pak më e butë po. Në këtë rast, edhe gjatë bashkëbisedimeve me ta, a e din pas edhe dallimin e kremrave edhe mënyrave të tjera të trajtimeve, si që janë injektimet edhe shumë qëka tjetër? Po, tashtë moshat të reja pak më shumë janë të influencune me përdor krema që janë më shumë për moshën më madhore, dhe ne si klinikë mundohemi mjë sqaru dhe mjë spjegu që moshat të reja, do më thonë moshat të rinore për moshës 20-30 vjeqare, ka nevoj vetëm përdorimin e një kreme hidratuse dhe SPF-in, do më thonë mbrojtës kundër djelit, edhe nuk ka nevoj për shtes, do të thotë, që janë vitamin C, retinoli, sepse ato vinë me kohë pak më vonë. Po pacientët i kemi shumë bashkëpunues edhe do të thotë janë në kërkim të dijenis sa më të madhe për kujdesin ndaj lëkurës, pra të jam shumë e kënaqur që veç ka ardhur ky trend i mirë edhe në Kosovë. Po, edhe sigurisht që edhe punën e juaj e lehtësojnë sa më shumë momentin që e dim që keni të bëjnë edhe me pacientë që janë të informuar edhe sa do që i spjegon, ata i marrin për bazë këto, sepse e dim që ndonjëherë ka raste që pavarësisht sa i spjegon, prap zgjedhin që të përdorin ose të bëjnë trajtime që mbas as nuk janë të përshtatshme për moshë. Në këtë rast, për shembull, injektimet janë për mosha më të shtyer apo? Po, janë për mosha më të shtyer, domethënë ajo edhe është pak e individuale, edhe do të thotë na i bëjmë protokollet individuale për secilin person, të bazu prej gjinisë, të bazu prej moshës, ku një moshë, do të thotë një numër shumë i vogël individëve që me të vërtetë kanë nevojë startojnë prej moshës 25 vjeqare. Për ndryshe, unë rekomandoj startimin e injektimeve vetëm pas moshës 30 vjeqare, se që atëherë kemi humbjen e madhe të kolagenit në trup, edhe atëherë është mirë do të thotë mjanis kujdesi edhe me anë të injektimeve. Mosha të rinore ne si klinikë edhe i kthejmë rapa, kështu që për atë jam shumë e kënaqën që do të thotë nuk e këqyrim vetëm pjesën e pagesës, por këqyrim shëndetin e pacientit. Kjo është një përparësi shumë e madhe. Si bëhet mënyra e trajtimit me injektime? Sepse vetë fakti kur e përmendim injektim, ndoshta menojmë që është diçka shumë e rëndë, sepse nga njëherë di me pas fobi në këtë pjesë. Mirë po, si bëhet saksisht edhe po, çka arrin me përfitu klientët në këtë pjesë? Tashti, kemi lloje shumë të ndryshme të injektimeve. Do të thotë deri tashti vonë kemi pasur veç injektimet me përdorimin e botoksit ose neurotoksinës, domethënë për relaksimin e muskujve dhe fillerave dermal. Tash mjekësia estetike do të thotë moderne ka nisë të përdorë skin boostera të ndryshme, do të thotë që e rregullojnë rrisin kolagjenin në trup, do të thonë në mënyrë më natyrale. Kemi pjesën e kemi tretmanin e PRP-s, do të thotë ku mirët edhe plazma e gjakut edhe injektohet, që është për mua tretmani më i mirë që mundesh mja ofru vetit, edhe do të thotë që këtë muaj më bëhet moshat më të reja, do të thotë. Ajo i trajton një gamë të madhe të problematikës në fytyrë, do të thotë përveç shtimit të kolagjenit, largimit të rrudhave të imta, ajo edhe i largon shenjat e akneve, do më thonë i zbut aknet aktive, do të thotë është një prej tretmanëve më të mira. Gjithashtu kemi edhe produkte tjera që tash zoni kanë dalë në treg, janë polinukleotidet, do të thotë që kanë bo bujt tash në një mjekësin estetike regjeneruse. Këtë këto kanë të bëjnë, do më thonë, me regjenerimin e lëkurës prej brenda. Do të thotë jo si fillerë që mbush një pjesë të volumit. Do të thotë një masë e pacientëve të cilët ne kemi nevojë me bo mbushje të regjionit,
ne shkojmë dhe bëjmë bushjen, po i largohemi pakës ato pamjeve të pillow face që ka qenë në trend deri vonë. Mjekësia regenerative, e kemi ndëgju, mirë po çka është sakt? Është diçka e re që po vjen? Po, është diçka e re, do më thonë që disa vite është u përnu është u reklamu në për kongrese të ndryshme që ku marë pjesë. Mjekësia regenerative është, do të thotë, na shtin neve të me ofru tretmanet të cilat e nxisin stimulimin e kolagenit, ose e nxisin, do më thonë, trupin prej brenda me prodhu atë pjesën e humbën që pacienti e humbë, do më thonë, me kalimin e kohës. Kështu që do të thotë janë aminoacidet të ndryshme, janë polinukleotidet të ndryshme, vitaminat të ndryshme që ne i japim, do më thonë, përmes injektimeve për me arritë rezultatin e dëshirun. Komplet pa ja ndryshu, do më thonë, strukturën anatomike të individit. Do të thotë, ja, mirëmbajtë atë formën e vetë naturale. Po, tash kur flasim për këtë pjesën e kujdesit të lëkurës, kur mbase duhet të filloj? Kur duhet që klientët në këtë rast të kujdesen, të fillojnë kujdesen me tretmane ndryshme edhe me gjithë çka tjetër, kur është mosha ideale? Ideale. Atëherë, edhe kjo është individuale, do të thotë pacientët nëse shohin që kanë nis kryimi linjave të emta, do të thotë që kanë nis lëkura me hup hidratimin e më pashme që që ka pas rinore, atëherë mundet edhe me fillu prej moshës 25 vjeqare. Do më thonë, muj me nis me përdorimin e tretmaneve të ndryshme, që i kemi aparaturat të ndryshme, laserat të ndryshme, që veç i kemi, sidomos ne që jemi doktor, jemi me fat që punojmë në klinika pak matë mdoja, se kemi gamë matë mdoja të aparaturave. Kështu që prej moshës 25 vjeqare kishme qenë rekomendueshme nëse veç i shohim shenjat e para të plakjes. Për ndryshe, mosha 30 vjeqare veç është një nevojë për mjanisë. Po. Çfarë rëndësie ka zgjedhja e mjekut? Në këtë rast është një sikur se ajo e para që ta bona e kremrave që i shohim online mbase. Mirë po, edhe mjeku në këtë rast, doktori, estetistja, kushdo që e bën mbase këto trajtime, duhet zgjedhet mirë, sepse që përmende edhe ti, ka metodat ndryshme, diçka mundet me koni dalë për ty, diçka jo, kështu që atë din mos mirit doktoreshan. Këtë rast, për krejt neve është rëndësishme që gjem dikën, ti besojmë edhe t'ja lëjmë në dorë lëkurën tonë, që mos ndrohet mbas edhe shumë. E vërtet, atë rëndësia mjekut ka, do më thonë, ka rëndësi jetike, është shumë të madhe. Përveç mjeku duhet me qenë profesionist, do të thotë, sepse na që shedim ftyra ka një natyrë shumë komplekse, sidomos prej enëve të gjakut, do të thotë rrezikshmëria është shumë e madhe, që një mjek profesionist nuk e kish pas problem. Do të thotë, përveç pjesës që mund të pas efekte anësore negative, edhe studimi i pacientit nga ana mjekut, edhe ajo që për çka ka nevojë pacienti ka domethënie të mëdha. Do të thotë, unë si mjekë kur pacienti vjen klinik, së pari ja jap do të thotë pasqyrën që pacienti më tregu çka tipi pengon edhe më ndenë unë të pa do të thotë ndryshimin e asimetrit të ndryshme që mundet me pas, humbjën e volumit, atëherë i jap lojet e tretmaneve që unë mujmi bo, do të thotë gjithmonë të mënu për të ardhmen do të thotë shka kome përfitu për që ati produktit ose efektet anësore negative që mundet gjatë përdorimit shumë të ti. Do të thotë gjithmonë na tentojmë bukurin që ajapim pacientit me qenë e shëndetshme dhe me qenë e sigurt. Primi të këzgjede e mjekut, përderisa të kemi ty në studio, një detaj shumë rëndësishëm për ty është se së funde jeni zgjedhur edhe key opinion leader. Qka sakt është kjo? Edhe qfa rëndësi e ka për ty të pas parasysh që tashmë ke benefit edhe për parësi, që mundemi mi përfitu edhe na që të kemi këtu? Po, atëherë, jam zgjedhë KOL, do të thotë është key opinion leader për një firmë në Spanjë. Firma Spari është, do më thonë, një firmë që mirët me këto produkte regenerative, do më thonë, riparuse të lëkurës për brenda, që ka qenë edhe një pjesë që unë kam qenë krenarë që ku marë atitull. Atëherë, kjo do të thotë që unë do të thotë jam eksperte në këtë fushën e lamis që mu kanë ofru, do më thonë, firma, edhe unë jam të bo studime klinike, do të të që shpondikon të këpacientet të ndryshme, edhe shka muj me ofru halo pacientve për një lëkur të shëndetshme dhe të bukur, dhe në të ardhmen, do të gjatë rukëtimit tim, do të jem
do të përfaqësoj Kosovën në kongreset estetike botnore që kam qenë një hap shumë i madh për neve si shtet. Po, kjo është shumë e rëndësishme edhe shumë e mirë, sidomos edhe krenari të pas parasysh që shohim sukseset tila edhe në fushën e mjekësisë, edhe në fushën e kujdesit lëkurës, edhe në krejt tonë përgjithësi. Prej krejt bashkëpunimeve tua mbase me klient, a e shë që kujdesin ndaj lëkurës po kthehet një trend, një kultur tek ne, sepse nëse shohim maherët nuk ka qenë shumë e zhvilluar, i kam pas 2-3 krema që mbase të gjithë ju kam besu edhe kam vazhdu me ato. Mirë po viteve të fundit shohim që ka ma shumë vendisim në këtë pjesë, kështu që apo kthehet në kulturë, diçka të bukur te pjesa jonë? Po, unë gjithmonë ju them pacientëve, sidomos pacientëve të moshkujt të cilët hezitojnë pak se me marr injektime. Unë ju them kështu, do të thot pjesa do të thot kujdesin ndaj lëkurës është si kultura e higjienës orale, si kultura e higjienës të përgjithshme të trupit, domethënë është pjesë e kulturës edhe mirëmbajtja e lëkurës. Do të thot është nuk duhet më pas si luks, po duhet më pa si pjesë e higjienës, domethënë që e mirëmbajmë në këtë pjesë të trupit edhe pjesën e lëkurës. A ka, po i them kështu, parajykime te pjesa e mashkujve masive që i përmende? Sepse e dim që nëse shohim, kemi ndëgju raste që ndonjëherë edhe i kanë ngacmuar një tjetër momentin kur kanë bërë trajtime të tilla. Po, është e vërtet. Është pak më vështirë, do të thotë, pjesa e gjinisë maskullore, edhe pse jo në disu dita ditës, do të thonë kemi rritje të numrit të madh të pacientëve mashkuj, do të thonë të indikuar edhe prej grave ose femrave, ose për shembull të indikuar edhe prej mjekëve, do të thotë, në problematikat e tyre, po ka nismu vedisu, do më thonë nuk është si para një 5-6 vjetë, do më thonë në një mas të madhe është rritë numri të tëre, interesimi të tëne, edhe kujdesi të tëre, do më thonë, për kujdes lëkurës. Pasit kemi këtu, nuk kam sësi mos me të pyjtë qësh mu kujtes gjatë dimre, disa këshila. Jemi drejt dimre, drejt sinës që mbase faqët gjdoherë në bojën të kuqen, do njëherë edhe qohen prej ftatit, kemi sfida pak ma shumë kështo. Po, e tashte, të pjesa kur mbaran vera, gjithmonë është mirë do të thotë lëkura është shumë e thotë, lëkura është shumë e ekspozunë ndaj djelit, edhe nëse kemi përdor krema, edhe mujtë e vjeshtes, edhe mujtë e dimnit është koha ideale mi përdor laseret të ndryshmet të cilat si pas nevojës lëkurës mundemi mi përdor, seancat po ashtu të PRP-s që ta japin një hidratim të thellë të lëkurës, si dhe ta mirëmbaj me kremat të ndryshme. Do të thotë, tek pjesa, tek sezona e dimrit është shumë rëndësi të përdorin krema më hidratus, për shkak të ernave të ndryshme që përballemi çdo ditë, po edhe përdorimi normal të faktorëve të mbrojtës, nëse veç kemi ekspozim të diellit, ajo është verë e dimën gjithqysh, duhet të jetë pjesë e rutinës tonë. Pra nuk duhet asnjëherë me ndalë dhe me harru SPF-in? Asnjëherë. Tashtë flasim në përgjithësi, qëka preferon base gjatë vitet me bo? Cilat janë disa prej trajtimeve që i preferon, kështu që janë esenciale në base, për qëfar do moshe? Për qëfar do moshe, po. Atere, tretmani i parë që ju preferoj gjdo loj moshe, është pastrimi i ftyrës do të tëtë, ose me hidrafeshull, ose me qëfar do tretmanit të cilat e bojmë pastrimin e thellë të lëkurës. Do tëtë, aja do tjetë hapi parë për kujdesin e lëkurës. Pas taj, gjatë viteve të pranverë dhe viteve të vjeshtë, unë propozoj pacientve të bojnë seancat e PRP-s, do më thonë me plazmin e gjakut vetë. Mandej, gjatë kohës verës, nuk është shumë rekomandush me përdorimi injektimeve, për shkak që koha është më nxehtë, do më thonë hematomat, mavioset mujnë me qenë më prezente, pjesa e demës ose do më thonë e ajtjes mundet me qenë më madhe, do të thotë aty mujnë me përdorë vitamina ose skin boosterat të ndryshme që me mirëbajtë lëkurës sa më të hidratune. Për ndryshe të pjesa e të sezona dimnore është ma preferushme që shtashe dhe ma heret me përdor laserat të ndryshme, nëse veç kemi nevoj për me largu një shtres të lëkurës që më regjeneru sa ma mirë, është koha ideale gjatë mujve të dimrit. Dërsa kremat që kishe me thonë që duhet mi pasit cili pa tjetër? Atere, dhe në moshën 30 vjeqarë ju thash, do të thotë vetëm kremi hidratus edhe një SPF.
Pas moshës 25-28 vjeqare, kur veç e shohim që lëkura ka nisë të ketë disa linja të emta, atëherë preferoj ose propozoj pacientët t'ja nisin përdorimin e vitaminës C, përdorimin e retinolit në masë më të vogël, gjithsesi edhe krema më hidratuese, domethënë të cilat përcillen bashkë me të. Gjithashtu të jetë domethënë njëri prej produkteve të jetë edhe acidi hialuronik, domethënë në formë të serumit, do të thotë kjo është një rutinë të cilën duhet ta bëj domethënë për mëngjes edhe për mbrëmje çdo pacient. Pa. Mirë doktoresh, falinderit shumë që ishe bashkë me neve, po besoj që tash dhjetorin e keni super full në RNA klinik, të e pas parasysh që festat, njerëz mundohen zakonisht më duk të bukur, me reflektu njëjtë sikur energjia që munden me marë për mbrenda, edhe të një të nko edhe me ju shkëllqyft.